Mirë shkua, me njerët flasim për shëndetin e syve. Fokus i shkon të kato, letemi, gjreshin e bëjmë në të përdiqmen tonë, që ndoshta e dëmtojnë mënyrën se si ne shikojmë afto, apo aftësin tonë për të parë. Ka disa mite, ka dhe disa faktit të tjera, po për t'i vëmë vullën nuk kemi ne këtu, por ka gjithmonë një ekspert të shëndetin në këtë rast që është Nora Bruda, e cilë është okuliste. Kënesit jemi së bashku, mirë mëgjes, mirë se mëgjes. Ekziston një mundësi që shikimi të mos ketë të njëjtën aftësi? Po patjetër, sepse fillojnë patologjitë e moshës që janë të lidhura me moshën, fillojnë procesat fiziologjike si në gjithë organizmin që të fillojnë të kenë ato problematikat e vetë dhe pamja fillon të bjerë. Por përgjithsisht jo sepse njerëzit kanë nevojë për syze, sepse njerëzit kanë nevojë për syze edhe që 5 vjeç, dhe që 4 vjeç. Por për shkak të disa patologjive që ndodhin, që janë të lidhura me moshën, që janë të lidhura me sëmundjet koegzistente, do më thonë bashkë ekzistuese sistemike, të cila dëmtojnë edhe një pjesë të sistemit okular. Cilat janë disa nga këto sëmundje që... Po, më shumë diabeti. Diabeti, pacientët diabetik që vuajnë me diabetis mellitus tip 2, kanë probleme me pamjen, pasi ndodhin disa qarje të enve gjakut, në një retinale dhe fillojnë shkaktojnë edema eksudate, dhe olja pamjes, pastaj është shumë e vështirë për të manegjuar edhe trajtimi shumë i shtrenjtë. Kështu që këtyre pacientëve diabetik, ne u themi gjithmonë që duhet të pushtojnë shumë kujdes sëmundjes primare, që të mbajnë mirë diabetin, të ndiqen me endokrinologun, të mbajnë nivelin e ulur të nivelit të glukozës në gjak ose insulinës, në mënyrë që të mos kemi dëmtime të pamjes dhe ulje të pamjes deri në vërbim të saj. Nga diabeti. Nga diabeti. Po, diabeti. Tek ta të rinjë që në qovë se bëjmë, thjesht të vëzhgim të hedhim sy të rrotull, një pjesë e mirë të rinjëve shqiptar janë të pajisur, veshin pra syze optike. Nga se vinë këto probleme me vizionin, sidomos në pretë? Me pamjen. Shiko, këto 30 vjetët e fundit e dini që teknologjia luan një rol jashtëzakonisht të madh në jetën e gjithë secilit, dhe ekspozimi për një kohë të gjatë në pajisjet elektronike, qoftë iPad, qoftë laptop, qoftë PC, qoftë telefoni, kompjuteri, çfarë do lloj gjë, çon në një shpërthesi trigger factor, një faktor shpërthyes, që të shfaqen problemet që lidhen me pamjen, sepse në qoftë se ti rritë ditën këtu, që të themë 10 orë në ditë këtu, në telefon, ose këtu në PC, dhe ti nuk e le syrin të lirë që të bëj funksionin e vetë që ka tre pamor, afër, pamjet mesme dhe largë, atëre fillon dhe ndjen një farë strain, dhe fillon dhe ndjen një farë lodhje të syve, muskujt ekstraokular nuk funksionojnë normalisht, dhe ti, si të thuash, pengon pamjen për largë dhe instalohet kjo situata që shef afër, shef afër, shef afër. Por ka gjithmonë një faktor gjenetike, që ti do të ngjash prindrit, familjarit, qofse prindri është astigmat, ti do kesh astigmatizëm, qofse është miop, ti do jesh miop. Janë një lloj faktorësh që lidhen, po përgjithsisht këto vitet e fundit i referohet teknologjisë dhe përdorimit të teknologjisë, prandaj themi gjithmonë që fëmijët e vegjël mos i lini telefon, se fëmijët 1 vjeç, 2 vjeç këtu telefoni është shumë pranë fytyrës. Hap buk mami telefonin, nuk bëhet ajo sepse është shumë i dëmshëm edhe për sipërfaqen okulare, sepse kanë disa reze këto pajisjet elektronike, filtra blu, që jam të dëmshëm për pamjen, qofse një person, për shumë, me studime, referuar gjithmonë studimeve shkencore dhe literaturës, ekspozon një kohë të gjatë duke ndenjtur në PC, le të themi 10 vjetë punon në PC, është PC worker, ke parasysh në kompjuter, në bank, bankier, ka shumë gjasa që kur të vej 50-60 vjetë, do bëj një sëmundje që quhet katarakt, që është normale ta bëj, ose perdja, por ka më shumë gjasa që ta bëj ky më herët, ose një degeneracion makular të lidhur me moshën, që ka më shumë gjasa ta bë ky që është ekspozuar për një kohë 10-15-20 vjeçare ndaj rrezeve light blue të PC-s ose të kompjuterit ose flat screen-it chatket, sesa një person tjetër që ka një jetë më të shëndetshme, le të themi për sa i përket kësaj. Dhe shpenzon më pak kohë me këto pajisjet elektronike. Po, e vërtet është. Doktoresh, a është e vërtet që edhe duhani dëmton shikimin? Duani, një diskutimi gjatë këj bërë në rjetë. Duani dëmton shikimin. Duani dëmton organizmi përsa përket sëmundjeve kronike që janë të lidhura me dëmtimin e pamjes. Po duani të dëmtoj shikimin drejt për së drejti? Drejt për së drejti, jo. Nuk është e vërtet. Pra kemi të bëjmë s'ka studim. Të rast me një mit. Mit jo, në teori spekulative. Teori spekulative, pra ta që ka probleme me shikimin. Teori spekulative, pra s'po e gjithë se ku e ka probleme. Ideja është, duani dëmton shëndetin. Tani shëndeti është përfshin gjithë organizmin. Po.
dhe pjesa e organizmit janë dhe syt. Po të ketë një studim që thotë që duani si çosh për shkakun PC, kompjuteri që dëmton etj etj. Okej, por duani jo. Por shëndetin e dëmton, mos pini duan. Doktoresh, po cilat janë disa sjellje që ne i bëjmë kur kemi probleme me vizion, me pamjen. Pra, nga një herë, unë vetë duke qënë se unë vetë vesh syze optike, për parë nga larë duke qënë se unë nuk shon nga larë. Rrugulloj syti, bëj kështu. Është një pratkurje e muskujve. A është gabim kur ne... Po ti duhet t'jesh miop se nuk shikon nga larg edhe do lodhesh që do shikosh, por... E përkeqësojnë vizionin? Apo jo, nuk e përkeqësojnë pamjen, jo, s'ka gjë. Thjesht të vend ty, çdo ty, çdo personë, diskomfort, dhe do ndjesh lodhje, do ndjesh vështirësi, do ndjesh dhimbje koke. Është diskomforti është shumë personal në këtë rast. Mm-hmm. Por zgjidhet me syze, me lente. I sugjeron, doktoresh, lentet? Lentet. Në fakt, unë... Janë zgjedhje ndoshta me estetike? Shiko, zgjedhje personale imi, është opinion imi. Lentet rekomandohen, sepse përdoren në gjithë botën. Unë personalisht nuk i kam shumë qef, sepse janë trupi huaj në sy. Në qoftë se unë kam një zgjedhje që unë do mbaj një syze dhe do mbaj një lente, unë jam ke syze, sepse është 100% me e sigur. Sepse një lente në sy, gjdo dit, me studime je ulje të dëmtim të epitelit të kornes, do më thë numri që lizave epiteliale me kalimin e viteve fillon ullet. Si pasoj fërkimit, së shtrupi huaj në sy, fërkojt lentja me kornen, me gjamin e syret. Mund të ndodhin inflamacionet të ndryshme, sepse inflamacionet sinore, inflamacionet e gjithë vitit janë shumë të pranishme si përfaqës okulare. Mund të marrësh një akantameba keratitis, që po e mora atë, u fut në lente, është një lloj protozoari që futet në lente dhe të kap gjamin e syrit, atëre ti rrezikon verbim. Që pse të rrezikojmë me këtë 25% komplikacioni që kanë mbajtja e lenteve, kur kemi anën e sigur që mbajmë syzët. Ose ka persona që ju duen se zbën të mbajmë për gjithë një kohë të ditës, kur shkojnë e vetën të ndryshme, kur kanë aktivitet të ndryshme, kur bëjnë hundën operacion që rinoplastikën, për shumë që nuk i mbajnë do të syzët për një periudhë disa mujore, situata specifike, por në situata të përdiqme, çdo ditë, unë mendoj që është më sigurt, pra, syzët optike, zgjidhja më mirë dhe shëndetshme. Është mendimi im personal. E qartë, ne bashkë kemi këtu studio dhe marrim mendimet personale, por bazuar edhe nga... Për të qenë më i sigurt, për të mos rrezikuar, thjesht. Në anën e sigurt të gjërave. Ka një mënyrë për ta mirë mbajtur shikimin? Për ta mirë mbajtur shikimin... Çfarë mund të bëjmë ne në stilin tonë të jetesës? Për post faktit të heqim gjithçka ose të minimizojmë kohën që kalojmë përpara ekraneve. Po, si çdo gjë tjetër, jo, si çdo tjetër që na shërben për të pasur një trup të shëndetshëm, një mendje të shëndetshme. Një dietë e pasur. Një dietë e shëndetshme. Një jetë aktive, le të themi, me ecje, me gjim, base, me aktivitet fizik, me hiking, ku dion, por një ushqyerje e shëndetshme, prapë, them, sepse është shumë e rëndësishme që ne jemi çfarë ham. Kështu që një ushqyerje e shëndetshme dhe një lifestyle i shëndetshëm, qoftë gjumi, qoftë leximi, qoftë këto të tjera që thamë, mos ekspozimi për një buxhet. Edhe një mollë në ditë edhe. Edhe një mollë në ditë. Po, me gjithë cemi të molla. Apple a day keeps the doctors away. Po, an apple a day keeps the doctor away. Kështu thaj, por me gjithë cemi të kësyri, sepse molla nuk specifikon kjo. Po, më doli mua të ashti kjo. Me të drejtë të kësyrin. Kush janë disi janë në qofë se mund të themi, në sa informacion të kemi. Unë kam të gjuar që karota është për shumë ushqimi perfekt, për të mirëmbajtur, pamin dhe vizion. Apo janë këto frutat të pyllit janë shumë të mira dhe frutat e thata janë më të mira. Frutat e pyllit, do më thënë, çdo gjë që del nga toka dhe ka një gjyrën vishnjë, le të themi, ose të kuqe, është shumë e mirë se shërben si antioksidant okular. Edhe frutat e thata shërben si antioksidant okular. Edhe perimet shërben si antioksidant okular. Detox. Detox. Nora, me gjënë se folëm pak më herët për mitet, një tjetër mit është, dhe duhet ta thjeshtoj në gjuhën e përdorur, është në qoftë se numri i syzeve tona është me minus, me kalimin e viteve, numri thjesht do të rritet dhe ka gjasa që ne të shkojmë në numrin normal, zero, pra. Që vizioni ju të përmirësohet dhe të kemi një vizion pa nevojën e syzeve, është e vërtet? Jo, miopia fillon në moshë të hershme, sepse përgjithsisht është trashëguar genetikisht, po dhe në qoftë se është, do të dalin në pa.
dhe miopia ecën me kalimin e viteve. Supozohet që të ndalohet, të stopohet aty nga mosha 25 vjeç, por unë kam pasur raste që ka qenë 38 dhe ish vazhdon i rritet numri. Stopohet në moshën 40 vjeç, sepse fillon presbiopia, që do të thotë persona, të gjithë njerëzit e rrezullit toksor, 80% e tyre, ka nevojë për syze për afër mbas moshës 40 vjeç. Dhe numri që vjen mbas moshës 40 vjeç është me plus. Qofse ti ke minus, duke u rritur fillon plus, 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 vjen një moment, atë zerohesh, nuk e nevojë për syze për afër. Për shembull, e minus 2 ti, plus 2, minus 2, miop, minus 2. Ok, nga mosha 50 vjeçe, shkon plus 2 numri syzeve dhe ti nuk e nevojë për numër prapër, sepse miop, këta që mbajnë syze dhe shikojnë mirë larg, deri në një farë moshe, deri sa atë zerohet numri shkron baras-baras, numri që ke ti me numri që duhet për syze për afër, shikojnë shumë mirë afër, s'ka nevojë për syze për afër. Pra duhet presim edhe një. Pastaj e do presni pak. Ju do presni pak. Do presni pak doktoresha. Do presni do bës. Është mbas moshës 40 vjeçësh kjo dhe nëse e miopësh vjen kjo muhabeti që ti je minus 2 derisa shkëlos plus 2 s'ke nevojë. A kur të kalos plus 2, pastaj do të duhet edhe një numër për afër. E qartë. Po ndërhyrja me lazer për të zeruar refraktive. Kirurgjia refraktive. Çfarë qëndrimi keni si doktoresh, tani termin ne nuk e dim. Kirurgjia refraktive, okay. Ose ndërhyrje me lazer për të hequr numrin, për të hequr syze që ka kuptuar gjithë ata që na ndjekin. Po, sa sugjerueshme është, sa shëndetshme? Po, është është sugjerueshme goxha për kohët e sotme sepse është shumë komode për njerëzit si ty që s'duan të bajnë syze. Si unë që s'duan të bajnë syze. Por ideja është jo nuk është e rrezikshme, ka disa komplikacione afat gjata, afat shkurtra që janë totalisht të menaxhueshme. Çfarë mund të ndodhë nëse një njerëz bën është procedurë shumë e thjeshtë, bollë të matësh numrin e syzeve, të nxjerrësh camatet që duan për korne për xhamin e syzeve. Shumë pak si ndërhyrje. Shumë pak, as 5 minuta. As 5 minuta. Thjesht ti e shih një stres të xhamit të syrit duke e bombarduar me rezë lazer dhe mbas një periudhe një javore, dy javore besoj, ti rikthesh në gjendje normale dhe nuk të duan syzet. Thjesht je ok, nuk mban syze. Ka raste që ndonjëherë bëhet një overcorrection, korrigjohet më shumë se ç'duhet numri ose undercorrection, që të dyja rastet më pak se ç'duhet, që dy rastet kanë nevojë për një numër të vogël syzës, po zakonisht intervente bëjnë këto pacientët që kanë numër shumë të madh, minus 5, minus 6, plus 10, plus 12, plus 15. Por me çka parun është bërë 30 tash dhe kanë filluar e bën dhe me numër të vogël, por gjithsesisht dëshira e tyre është zgjidhje vetë personale. Por është e sigurt si intervent, është e sigurt. Është e sigurt, është i mirë. Ne mundohemi të përftojmë informacion nga realiteti, nga ekspertët e shëndetit që kemi në studio. Dhe për të kuptuar më mirë se kur nisin problemet me shikimin, jo për rastet ku e kanë të trashëguar, rastet që ju keni hasur së fundmi, çfarë kanë treguar? Problematikat janë të gjithanshme. Sepse ideja është problemet me shikimin duhet të ndjejë një farë diskomfort okular pacienti ose personi, një farë shqetësimi, një farë ulje të pamjes, një kruajtje, një djegje, një lotim se haruat, ju themi, jemi mbushur me kështu, janë shtuar këto rastet me konjunktivite, me inflamacione të sipërfaqes së syrit, mbase lidhet me këtë periudhën e gripit tani që ka rënë në mas dhe që kemi parë dhe fëmijët vegjël nga 0 deri të mëdhenj deri 50 vjeç që kanë inflamacione të sipërfaqes okulare. Po përgjithsisht njeriu ka shqetësim dhe vjen. Ose vjen edhe për të bërë një patent, le themi, një për të bërë pamje dhe ti e shikon çaj shef dhe ja referon ti, po. Për sa i përket kujdesit. A ke raste që ose a mund t'i quajmë shqiptar të pakujdesshëm për të matur në këtë rast vizionin e tyre dhe ndodh që e mësojnë a shikojnë apo jo kur vin për atë raportin me ligjor të patentës? Po ka shumë raste, po patjetër se janë vizituar asnjëherë. Nëse zakonisht këto persona që janë 18 vjeç që janë vizituar asnjëherë. Po, po. Kurse të tjerët që e kanë marrë dhe vinë për rinovim mund të kenë 10 vjet pa vizituar edhe dalin problematikat patjetër shumë, shumë shumë herë. Do të dalë që nuk shikon me njërin sy vjen aty se kur i ka të dy sy të hapur, shef është mirë. Po kur mbyll njërin, mbyll tjetrin, shikon që tjetri është dembel, është ambliop, është dembel edhe çuditë edhe vetëm ua se kam mundsi po mirë e vizituar ndonjëherë, po jo. Vizitoni ndonjëherë. Janë nga 70 vjeç dhe janë vizituar asnjëherë. Doktoresh, kemi pas edhe rastet pak të nga eksperienca dhe çfarë kemi dëgjuar nga rrethi shoqëror që her pas here njerëzit nuk zgjedhin të veshin syze për një arsye të vetme, me paragjykimet. Ekzistojnë akoma si paragjykime si ka ekzistuar shumë. Ka ekzistuar më parë, po prapë. Por me kalimin e viteve jo nuk e shikoj si problematik.
E kemi normalizuar si duhet. Nga njerë vin kalamajt e vegjel, dalin me syze, kalamani të rëshqef, thë do, sa mirë, do, marë syze. Mami fillon, qam, pse, syze, pse? Në vënd, ka dhe rase të putër të ashe, e ke frasë se dhe po qkeme, pse i dhunon, fëmion. A i ka i qef ti mba, e ka marë me sportin të tëtë. I pëlqen, nuk është se shaj në shkollë, se ka shënë kërë problemi bulizimin në shkollë, që kush mate syze, bezdisni, për para. Po, të ashtë jo, kalamat janë me shef mama. Për fatë të mirë, jo. Ndryshuar rolet. Ani duan mama, po gjithësi. Po, përgjithësisht jo, nuk e kanë dhe, është problem, sepse njerëzit janë, beso janë, janë bërë të ndërgjeshëm të ashtë ishë. Është një mënyrë jetese, edhe nevoja për të patur syze, është ok, është normal, është pjesë e jetës, nuk është më, nuk quhet më patologjike. Sepse 75% e popullatës së botës janë me syze, kështu që pasaj ne që s'kemi syze, s'kemi normal. Pra për një jetë më të shëndetshme, një jetë më cilësore, në qoftë se kemi probleme me pamjen, thjesht konsultoni, vizitoni tek një okulist, por qoftë dhe për një vizitë rutinë, le të themi, s'kam gjë, po do shkojt vizitoni ose lini vetëm për kontrollin e patentës. Mos e lini vetëm për kontrollin e patentës. Do të keni probleme. Patjetër. Faleminderit shumë për kohën dhe mendimin tuaj. Faleminderit shumë ditën mbar punë për ju. Ndërkohë ne vijojmë më tej, do të kemi një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak me politikë. Qëndroni me ne.